Tani në apsirë në intervistës, do të diskutojmë fakt për aktualitetin politik, është bashkuar me mua në studio, pedagogu Shpend dhe Gashi. Shpend, përshëndetje, falendirë që je gjithë e kohë. Shumë falendirë për shtesën. Unë uh, un pojnë nisë uh, nga opozita, nga partia demokratike, cila uh, duket se pëhynë një fazë që kretari i rekonfirmuar me 80% vodave, Zotë Basha i quan uh, reformimë. Pre të ketë realisht, ndryshime rëjnësore, brenda Partisë demokratike mund të bëhen nga kryetari aktual? Tani, të gjithë kryetarët e kanë drejtën legjitime për t'inicuar një reformim. Personalisht me ndojë se uh, si një humbës në seri i zjedjeve dhe vetëm fitu së partisë partijës të ndë, ti nuk mund tjetë shfarë duesh vetëm reformusja. Në qofë se Zoti Basha e ka një platform reformimi, për të bërë partinë demokratike forcë të parë pas 2 vjetësh, apo pas 4 vjetësh, atere mund të besoj teza. Por nga qëfarë kam parë, unë përfshidhe të gjithë kandidatët e, gjith e tjerë, tre kandidatët e tjerë për balë Zotit Basha, të gjithë folën dhe anatemuan njëri tjetrin, por asë dhe një prej tyre përfshik tu dhe zotin Basha, nuk tregoj skemen e fitimit ndaj Zotit Rama, përpo se u artikulua se Rama është armiku apo kundështari për të mundur. Mm -hmm. Dhe unë e kam parë në një loj mandatit të tretë shumë tituj pas fitores plebishitare të Zotit Basha, me sa duket janë vetë me fitore plebishitare të Zotit Basha të janë vetëm më brënda partiz demokratike, ishte Basha me ndoj fitoj mandatin e tretë. Basë se kjo është dhe fitoreja që fliste artikulon të Zotit Basha në datë 26 pril, neve do fitojmë, kemi luftën për para, dhe besoj se si një e, sagën e gjithë humbjeve e, të një pasnishme e theu dhe kryoj një fitore e, brënda partisë, mm -hmm. pra e eklipsoj pak Personalisht mendoj që e, Partia Demokratike do përjetoj një skizëm të madhe, sepse e, në standartin që neve duham të futemi në bashkimin e Europian, ato zgjedhje ishën thjesht zgjedhje formale, Pra, e, katër kandidat që po garonin, por asë dhe një loj e, instance, apo asë dhe një loj e, kontroli, apo e, e, menagjimi të mirë, substancial, të gjithë garës. Ti mm -hmm. e zhishën katër veta që po konkuronin me njëri tjetëri në njërë të pa barabartë. Njërin kuretari, e, në stolin e kryetarit të partis, edhe tre tjerët svidandet. Por, në aspektin e realitetit shqiptar, ne duhet të përgjëzojmë, sepse mm. me standartin shqiptar, që është ka që shumë pak standart anima, të pakën kemi pasur një palë zjedhja në brënda partive. Që në partite tjera nuk e kemi, më thënë, nuk është se i kemi parë, ka vite që nuk organizohen më kompeticione apo gara. Kjo është gjithë qasja e reformimit. Pra, në momentin që Zoti Basha fiton me kontestime, në momentin që Zoti Basha fiton 84% të votave, ku shumë kandidata apo dhe shumë antartë partis spekulojnë për faktin që nuk e kanë gjedur emrin e tyre në listat e votimit, apo të përjashtuar nga antarësia e partis demokratike, kjo do jetë një fitore si e piros, një fitore që i shërben vetëm egos personale të lullëzim bashës dhe aspakt partis demokratike. Nga ana tjetër neve kemi parë brenda partisë dhe uh, shprehen e Zotit Berisha doktorit që kur mos tuaj kur. Hmm. Ndryshe nga shumë si diçka të tillë ishte më shumë i tregues si Berishës si që është akoma aty apo diçka. Unë dhikrati... besoj, do të thon dhikrati... ndryshe nga shumë uh, kolegë të tjerë që e shikojnë si një lloj um, gricia apo një lloj uh, trumpetimi që donte të bënte përsërin në Partinë Demokratike, unë jam i, i mendimit që Zoti uh, Berisha doktori në qofë se do të aketë në plan për të bërë kryetari për disë demokratike, bëhet që nesër, në qofë se e kam plan. Për unë i shikoj më shumë si një lojë thirje publike që i drejtojt instancave më të larta, qoftë të dhe shteteve të bashkuarat Amerikës, ambasadës, që e, mund të përdori të gjithë situash, të, të gjithë fuqin vet, e vetë juridike, qëfar që i parashikon juridikcione pra të gjitha të drejtat e veta juridike mund përdori, të përdorin, dhe të cilat është edhe zjedhja edhe të zjedhet, si kryetar partia. Por nga nga tjetër, unë i shikojnë në underground, e shikoj edhe një si një tërheqe veshit, zotit basha, që të mos të mendoj fare, po fare bashkëmunimin dhe koalicionin e madhë me partin socialisës, sepse atëhere me të vërtet do ishte kapitulimi i partiz demokratike në këtë lojgjone që është. Dhe në momentin që neve përflasim, Partia Demokratike nuk e ka akoma një analizë sepse ka arritur dirin këtë gjëndja. Hmm. Do të bëhet pak të në me forumet. Gjithsesi, e si parës të të shkojmë të diskutimi për forumet, pati dhe një kandidat që spikati kanë përshtypje, nuk e di në sëndani. Dë një të mendje, kam fjallim për agron shejajnë që mori 15% kanë përshtypje në votave. Si e pat diçka të tilë, është një rrisi Agron Shej, ka qenë i vetëmi kandidat real i cili mund të bënde oponent. Mm -hmm. Reale, Zotit Basha, në momentin që gara do ishte me startë barabartë. Zoti Agron Shea është një figure pasë politike, është një vjen nga bota e biznesit, në qasin konsumatoriste, që bota na e dikton, një person i sukses shumë ekonomikisht mund tjetë edhe, më thëtë, në rezulton tjetë në të shumë të neraceve dhe një lider shumë i mirë politikët, dhe këtu kemi uh, dhjetë rashëmbuj nga politika amerikane që vim biznesmen manjatët që futen dhe infletsojnë politikë, vetëm i denë që këta nuk futen në politikë për paranë, mm -hmm. dhe vërtetojnë, si të thuesh, atë ato tezën e veberit që jeton nga politika apo jeton për politikën. Zoti Shej, këtë ka, e, ka dashër të pakë, me sa kanë kuptuar unë që ta e, tja, tja përqasi e, popullit, ose e, elektoratit blu, apo edhe gjithë shqiptarve, që nuk është njëri që po vjenë në politikë për për të fituar, po që ti sjeli disa vlerat vetat politikës si loj standartin ndryshën nga qëfar neve e mimësuar. Për mua është i një mirë, zëpse 15% të gjithë antarësis nga, nga partijet demokratike, letësisht mund të kryoj një loj partije, një grupimi me të pak nachurit, apo dhe më atë zonën e, gri, që është brona partijës demokratike. Por neve më starojme hmm. edhe faktin që... është një eksperiment i dështuar kjo nga shumë faktor të më që kam padur influensën për dhe fjallat vjen për Jozefina po, Topalin, për Astrid Patozin... Pra, po, variablat ndryshojnë edhe pse in situatat janë të njëta. Por Po të flasësh për Jozefinën, në që qëfar në do si dhe Jozefina që ka qenë 20 vjetat, 20 vjet në kryet partisë numri 2 i partisë demokratike, qëfar reformimi? Kur unë dëshkuan 2013, 2013 sepse në 2013 nuk u morë vetëm, nuk u hoqë qafe vetëm sa Liberisha. Se Liberisha u hoqë si institucion, bashkë me gjithë degët e veta, Jozefina të palin, imamin, e tjetërin, e tjetërin, e tjetërin. ndërkohë që agron që e vjenë si një person politikan i ri që është futurisht asim politikë. Dhe me një përqinje ka të madhe, dhe duke logaritur që nga 72.000 votus që ka, janë bërë vetëm 22.000, ata 30.000, logikisht mund, logikish mund t'i qua është zongri. Mm -hmm. Pra ata që nuk përfajsohen më të kjo loj partije, ose që kam nuk e duan më tani, nuk, e kuptojnë që nuk kam më vlerë vota tyre për t'inicuar një dishka. Dhe këta, zoti sheje, me 15% që i ka, dhe këta 50% që në mbetër, mund të mund të bëhet një rivalje shumë e madhe e partiz demokratike, ose për herë parë mund të një të coj atët të djathën e vërtet, sepse ne kemi parë që partia socialiste është reformuar nga partia punës. E pati atët goditin e vetë, e pati edhe të kurin e vetë më të madhe. Duke u reformuar, duke, duke u të kurur, mm -hmm. duke bërë atë skizmën, duke bërë ndarin ideologiket, pakën teorikisht, sepse ne e shikojmë që partia socialiste sot, me partinë e punës nuk kanë asiloj gjëhet tjetër ndryshe për poste emrit të jemi të qartë, po i të është që e ka bërë një loj e, filtrimi. Dhe në base kjo loj filtrimi ka ardhë vakti, ka ardhë koha historike, i ka ardhë e partisë demokratike, që të hapet një parti tjetër, që të mbaj siglën e të djatës shqiptare, pak në cikaj që e partia progresiste demokratike apo partia e, progresiste për aleancën në ardhëmërore të Shqipërisë, por që të ketë konceptin e djatës, sepse konceptin e djatës ka humbur të animën në Shqipëri. Uhum. Nërko, se i përket qeverisjes socialiste si e pozitën e Kryeministrit Rama dhe ka njësër sfida është pak të në që shtrojnë një për tyre është edhe integrimi, sa po meri dhe njoftimi në cëllular që Holanda ka votuar pro edhe në parlamentin e saj për njësjen, për mbajtjen e konferences e parë ndër qeveritare, shë si një zhvillim që shkom pozitivisht për vendin dhe të shfarë në nënkuptonë për amën, duke që nëse e, kam betur të pak të në tre erë në klasë për këtë të qështje. Kemi rrasën, kur flasim për qështje të jashma, edhe për geopolitika në tërsi, sepse të bashkimi Europian i përket qështje të geopolitika. Mm -hmm. Dhe ne duhet i kuptojmë që e, politika jashme ndryshon shumë nga politika e brëndshme. Pra, asë njëra nuk përkëthejt në 100% të tjetra, edhe pse për të pasur një politik të jashme të suksesme, është para kusht themelor që duhet kesh kohezion të brëndshëm të mirë politik. Dhe për aqë kosa kohezion i brëndshëm politik, neve përshikojnë vetëm thelim krize, politika jo në jashme qalon shumë. Unë votëm pro të Hollandës, e shikoj si një uh, votë, që mund të këtë dhënë dhe kemi një si motër, rrasë si motër, precedent në parëshën me Greqinë që i ka shmangur gjithë politikat e veta fiskale, vetëm për të ndurhyrë, për, për të antarësuar në bashkimin e Europian, dhe në anë tjetër, shumë që janë anashkaluar, vetëm për shkak të interesit geostrategik që bashkimin e Europian kishtë në rajonin e Greqis, duke pasur kontrol edhe ishujt dhe që është në nëzjetë Qipros. Mm -hmm. Dhe neve kemi parë shumë mirë se qëfar ndodhe, qëfar recesion e ekonomik ndodhe në 2011-ën me Greqinë. Në që opëse të neve si shqiptar, do t'i këna që mi des që u hapo negociatet, negociatet nuk janë hapur akoma, ti është të shdën një vot pro, që ti do kalosh një para test, e para. E dyta, do të logjika e antarësimit në bashkim e Europian. Shqiptarët, për shfar duon të antarësohen në bashkim e Europian? Duon të interesohen që ta lënë vëndin e tyre, që të marrin të kënë në akses, që mos punojnë më në vëndin e tyre, po të punojnë si, si Europian në një profesion të lirë në Europë, apo për të integruar dhe për të bërë një forë shtes e bashkimet e Europian. E treta, kemi rastin që tu shkojnë të gjitha amendimet, gjithë relacionet, procesës verbalet, shkojnë që kur tu është parajës ambitok. Sëpse, Kryeministri Hollandës, apo mbreti Hollandës, apo, si uh, tu është, deputetet e parlamentet e Europian, nuk është e kanë agendën e tyre ditës dhe me një loj koreksia apo me një loj, si uh, tu është, përdiqmërije, dhe tyrë të përdiqme që të mere me qëshet e Shqipërisë. Shtetet edhe këto loj organizata, shka që më dha, e cë në bazë të letrave dhe të korespondencave. Dhe në momentin që shkon me korespondencë, atere... Situata është paracitet shumë mirë, sepse këtu po bëhet sistemi i drejtësisë i ri, po vetëm shqiptarët e dinë se sa e re është kjo drejtësia e re. Mm -hmm. Këtu po bëhet prisha e e ndërtimeve palea, po këto ndërtime të palea, a nuk u financuan nga dikush? Pra ku ishte shteti kur u bën këto ndërtime të palea? Do të thon kemi gjyqe të hapura, kemi një vend i cili nuk njeh më tani ë uh, ë uh, vendimit e gjukatës Strasburgu që nga, që nga situata me beketin. Mm -hmm. Pra që neve u, u... Më thonë, ikëm nga antarësimi, nuk i njofim më vendimet e Strasburgët, sepse kemi shumë qështë e tabra, nuk e disa dosje ka të të në Strasburg në kundër shtetit shqiptarë, qofte edhe nga qytetarët e vetë, për qështë e prona vetë gjitha. Si shqiptarë, si qytetarë, unë mendoj se në bashkimi Europian po e bën lojnë geopolitike totale, sepse neve po i shikojmë që e, bota globi po na servir dhe nuk është një fazë e cilat qytetërimet po ndajnë. Pra, kemi një lojë, kjo pandemija ka ndikuar në shumë gjona dhe po, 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 po fokuson dhe po vendos mm -hmm. zonat e gjemonis. Dhe për shka këtë dhe për hatër të interesave që mund të ketë bashkimi e Europian dhe rëndësi strategjike që ka koridorit 8 mund të bëj një lëshim për neve, por unë vazhdoj të jemi mendimit që neve kemi bërë hapa në regres për të hyrë në bashkimin e Europian dhe jo në progres. Mm -hmm. Sepse të vetëmit vendimtar që ta kuptojmë që ne nuk kemi në rrugën e duhur për në bashkimin e Europian, jam vetëm ne shqiptarët. Sepse ne shikojmë që nuk është se po përmisohet jeta. Përko, mm -hmm. qërë për e të ndodhë me situatën politike gjatë vjeshtës, si e, e shek të kompozim të ri e, politikë, rama ka një majorans i vetëm, por jo aq që komod, letë temi. Unë mendoj, mendoj se në qofë se kemi menduar se ka pas kriz politike, nuk pas kemi par me të vërtet gjë akoma, sepse kriza politike fillon në shtatorë. Mm -hmm. Pra, tani më nuk është vetëm uh, Zoti Rama dhe Zoti Basha për balë njëri tjetrit, për Zoti Basha për balë Zoti Ramës dhe Ana Sjeltas dhe të dy janë për balë edhe kundështarëve të vetë, vet, brënda partisë, mm -hmm. edhe Zoti Lull është dhe brënda partisë, sepse ka zotin Shea i ka, e ka zonjën Hargji, ka dili ka deklaruar që do jetë pra pjesë e strukturave, po nuk jemi në Danimarkë që ta besojmë atë loj politike, kemi në Shqipëri akoma. Ndërkohë që janë zhjurë dhe dy komponent tjerë, që tjer, është zoti Meta edhe zoti Berisha. Mm -hmm. Dhe tani arena politike është tabloja shume politike është ai shumë ndërlikuar, sa tani është me të vërtetë shpreha e Zotit Rama, kryeminist i ton, që është një lojë shaut, Tani hmm. loja shaut ka filluar. Unë mendoj që nuk do ketë ekzistencë deri në fund, jo për arsye të forcës së Partisë Demokratike, se dem Partia Demokratike është në ekzistencë fare me zgjedhjen e kryetarit Lulzim Basha prap i ja afirmuar është në s'ka ishmërit e eksistencës, por për arsyet të dy komponentve tjerë, Zotit Meda dhe Zotit Berisha, që shumë shpesh artikulohen underground që dojen ata të dy liderat në bashkëpunim të opozitës dhe fushatës kunder amës. Besoj se kriza politike ka për të thiluaraj shumë, edhe do ketë edhe vrasje politike. Vrasje politike në thonjëza për publikun, pra do ketë aneksime dhe do ketë njërez që kanë aderuar për 30 vjetësh, apo dhe më gjatë në politikë, por që duhet të ambullin këtu. E që, shpe në të falenderoj dhe njerë për bësete. Shpe në falenderit për shtesëm.